Gazetarja sportive në Shqipëri që ti vlerëson më shumë? Hygerta Sako, pa diskutim, Engelida Zeko, Vilma Masha. Për anën profesionale, pa, pa dashur që të fyej asnjë prej vajzave të tjera, të gjitha vajzat që janë në treg, pa diskutim, të gjitha vajzat që janë në treg, e bëjnë diçka mirë, prandaj janë aty, kështu që... E mendon gjithmonë këtë? E mendoj gjithmonë, po, e mendoj gjithmonë. Nuk ka raste që ti shikon një vajzë sporti në ekran dhe thuaj që po kjo çdo këtu? Po, kjo ishte, ok, në regull, kundërshtoj të parën që thash. Kundërshtoj të parën, kërkoj ndjesë. Gjeritin të që ti e kërë, jo, në fakt... La vja në pikpytje. A, Ulona, mendova në fakt, jo, mendova në fakt që për vajzat që profesionalisht janë të arira dhe që bëjnë nga një emision vetëm. Shiko, kur bëm violinën e dytë, gjithmonë shumë e vështirë që të biesh në sy, kur je e shoqëruar nga një partner që është mashku, sigurisht ai do të kenë ndikimin më të madh dhe ti do të quhesh dashur pa dashur si një velin. Kur je në një prezantim dysh, violina e dytë ngelet e dytë dhe ti nuk mund të bësh protagoniste asnjëherë. Prandaj është pak sa e vështirë. Ndoshta ato dinë edhe më shumë, por nuk është dhënë mundësia që të tregojnë veten e tyre, kështu që nuk dua as ti paraqykoj.